Mirë mi mbrëma të gjithve, zonja dhe zotrin, sot është 21 tetor, e mërkur dhe unë jam Rezar Gjagjiu, ne do të qëndrojmë së bashku për rreth 60 minuta, fillimisht në një panel të partë, cilin unë e kam ekstremisht gjanë, do të thoni ju pse. Shikoni, tre muskutierët e koncertit të së premtes në Darkë, që do të jepet në Akademinë e Arteve, janë sot me mua për të shpalosur se çfarë do të ndodhë saktësishtë. Ata janë Vaso Tole, që në këtë rast është kompozitor, do thoni ju i kujt pjese, bëni durim, është dirigent i njohur Eno Koço, por kam edhe një mik që vjen nga larg, madje nga Monte Carlo, është spala e orkestrës së Monte Carlos, quhet Kristi Gjezi. Brenda këtij lajmi ka dhe dy lajme të tjera. Lajmi i parë është se më në fund do të kemi një iso polifoni në që kthehet në një koncert vërtet. Isopolifonin me cilën ne jemi mësuar ta dëgjojmë sa në breg, aq edhe në jug, edhe në zona të tjera këtej vjen në formën e një koncerti të madh. Nën Bagetën e në zotit Koço, por nën edhe virtuozitetin dhe nën violinën e Kristi në Gjezit. Unë i themi mbrëma, miq vetëm. Mi mbrëma profesor Vaso, mi mbrëma profesor. Mbrëma. Mi mbrëma Kristi Gjezi. Jeni kurios të dini se çfarë do të ndodhë? Regjia më ndihmon me një sekuencë. Jemi futur sot në provat e orkestrës. Mirë, ishte vetëm një sekuencë, sepse pjesa zgjat diku ke plus minus 10 minuta. Profesor Tole, për para se të hyjë në brëndësi të pjesës tënde, për audiencen, a mund të zbërthejmë titullin ISO Polifoni Multiverse, çdo thot multiverse? Pra, do të kemi këngët e bregut, këngët e jugut, të dropullit, si vinë këto në? Ka dy kuptime, për mendimin tim. Së pari është ajo vazhdimi i traditës madhe të muzikës shqiptare, e cila është ndërtuar si një muzikë e mbështetur mbi muzikën tonë popullore. Pra, edhe kjo vepër nuk bën përjashtim. Aspekti tjetër është një këndvështrim do ta quaja më të rësor për sa i përket përqasjes ndaj polifonisë me ISO-t Shqipërisë së Jugut. Pra, jo thjesht një marrëdhënie e ngusht duke cituar një melodi, një tema apo një ritëm, po duke mbajtur një qëndrim total për mesazhin, lidhur me mesazhin që vjen nga kjo muzikë, për rëndësinë që ka ajo tek shqiptarët dhe për mekanizmat që duhen përshtatur për ta sjellë këtë trashëgimi të madh të njerëzimit. Keni qëndruar besnik atyre notave drithëruese që ka nganjëherë ISO polifonia? Për ishtë vërtetës, aty nuk ka citime të mirëfilta, nuk ka citime, por aman referuar gjithë asaj lënde që grupon së bashku në i tekstur të vetë me ritmin, melodin, harmonin, në mënyrë veçantë polifonin. Besoj që gjithkush që është ambientuar sa do pak me muzikën tonë, do të ndjej veten në një ambient shumë familjar. Zoti Koço, në i farë kuptimi, Vaso Tole e nëzori në dirit kryesën e ti, nëse do të konsiderojmë si kryes. Tani vepra nuk është me ti, por është në duar tuaj, është në bagetën tuaj. Pyetja, si vjen ISO polifonia si vepër? Pra, Vaso tentoj të shpjegon dhe disa gjera, po tani unë insistoj tek dirigenti se si e shikona i gjithë të. Unë e shikoj si një, e para punë është një vepër e re, e posa krijuar, dhe si çdo vepër e re duhet studiuar me kujdes, dhe shikoj ka gjera vërtet të veçanta në këtë vepër, do me thënë shikon ndjen emocionin e modeve të jugut, të Shqipërisë, ndjen strukturën e formës të kësaj vepre, ndjen dy temat kryesore, dy lajtmotivet kryesore të cilat zhvillohen, paraqisen dy karaktere si dy personazhe të cilat zhvillohen
gjatë pjesës edhe përfundon me një apoteoz, me një kulminacion që justifikon tërë atë zhvillim të brëndshëm. Në të, sepse kjo është një vepër art, një vepër muzikore, do më thënë dhe nuk pretendohet që të shikosh gjithë elementet e polifonisë të shumë zërshit të jugut. Atje shikon forcën, krimtarin artistike, krimtarin muzikore të kompozitorit dhe shikojt këto element që janë element shumë interesant, do më thënë leitmotivi, pentatonia, lëvizja e temave dhe bitë gjitha isoja, si që nërën isoja janë. Dhe këtë gërshetim ndihet në mënyrë, do thosha, të stilizuar, të sofistikuar. Në optikën tuaj, a është vepër Atoles një vepër, të themi, e vështirë interpretuese? Është një vepër e mirëfillt kontemporane, një vepër, jo thjesht kontemporane, sepse është bashkohore, po në vizionin e saj është një vepër, e muam tërheq shumë, më pëlqen shumë, dhe më duket që është një nga to vepra që kudo që të shkoj, ta marrë dhe në një vënd tjetër, ta luash këtë. Kjo përbënd situash një risi, në kuptimin që është një vepër që fare mirë mund tjetë një përfaqësuese e muzikës tonë shqiptare. Mirë. Musketieri i tretë më vjen nga largë, është fituesi 4 çmimeve në ndërkombëtare të marra në Francë, në Spanjë, në Zvicër, në Moskva edhe shumë çmimeve të tjera. Një instrumentist i vendosur në një ekuilibër mes virtuozitetit dhe profesionalizmit, pak të kështu e ka cilësuar kritika e specializuar. Kristi Gjezi duket sikur i shkojnë të gjitha stilet e violinës dhe të pentagramit që ai izotrojnë. Ai lëviz në për stilet e veprave të Tchaikovskit, Paganinit, Bachut, kalon tek Ravelli, më pas luan të tjerë kompozitor të këti në niveli. Ka ardhur nga Monte Carlo për t'i dhënë një dorë Vasotoles. Për t'i dhënë një dorë Vasotoles. Për i të zëvërtetës, nuk ka lidhje drejt për drejt me mua, sepse ai lot Tchaikovskin, po e ndjen veten si një grup polifonik këtu të një, kështu që në këtë kuptim po jemi bashkë. Kristi, e ke ndjekur veprën e profesor Tolles? E dëgjova në live, në provat, edhe ishte për mua një gjë shumë interesante, sepse unë kam pas rasteve të dëgjoj veprat të tjera, të luaj veprat të tjera në Orkestrën Filharmonike Monte Carlos, edhe të them sincerisht, është një vepër që më pëlqeu shumë, sepse kam lytur veprat të tjera aty që nga artista modern, nga kompozitor modern, që nuk janë në këtë vepër. Do doje ti t'ishe pjesë, të kishte një pjesë për violin atje? Po të këtë një rast, do kisha shumë qef të luaj. Besoj, një nga arsyet që Kristi ka ardhur, përveç faktit që luan në mënyrë të mbrekullueshme Tchaikovskin dhe i bën një ftesë të hapur gjithë dashamirësve të muzikës, që mos e humni këtë rast, ditën e premte të dëgjoni një nga talentet më të shquar shqiptar në fushën e violinës, jo vetëm shqiptar, por edhe europian. Sigurisht. Një nga arsyet që ka ardhur Kristi është pikërisht kjo gjë, që në vijim të punës dhe të karrierës babait vet, të njohë muzikën shqiptarë, të njohë kryuës shqiptarë, pasi me sa kuptuam është interesuar që në sferën e interesimeve dhe ti të fusë edhe veprat të cilat a i me ndonë që mund t'i luaj një të artë në tarë. Po, kush është Kristi Gjezi? Unë i kërkoj ndihmë regjisë të ndjekim së bashku një material për të kuptuar se pse kritika ka cilësuar si një virtuoz nivelit parë dhe këthejemi në studio. Thank you.
mirë, ndoqëm tingujt e Pablo de Sarrazat me Capriccion Bask të tij. Juve keni luajtur kur? E kam luajtur këtë pjesë në 2009 në hotelin e Palais de Biarritz në Francë. Rezan më fal. Një kompliment për Kristin të mendosh që është larguar nga Shqipëria 4 vjeç e gjysmë. Dhe ka një gjuhë në kaq korrekte. Falni për. A shqipen që nuk është. Aproksimative. Jo, jo, no, no. Vous parlez français? Je parle français aussi. Ah bon? Oui. OK. Si vous pouvez vous parler parler en français mais quand même vous parlez aussi bien anglais que I them nëse mundet mund flasit edhe frëngjisht kur ka vështirësi, po shqipja e tij është një shqipje, një profesor një shqipje e koncerti spremtës, i kthehemi, Tchaikovsky madh zbret mbas të madhit Tole. Komshi me Tolen do të jetë Tchaikovsky me koncert për violin në re major opus 35 që daton 1878 dhe që konsiderohet si një ndër veprat më të njohura në të gjitha veprave në violonistike, jam i saktë, kritika thot këtë vaso që është një nga veprat më të violinistike. Juve jeni një fans i Tchaikovskit apo i Ravelit, i Paganinit apo këketi nga ata që... Si kompozitor atëre. Si kompozitor. Nuk mundet të jap një rëndësi një kompozitor më shumë se një tjetër. Si violonist, ja interpret, duhet të kemi, duhet të jemi eklektik, a kuptojmë me eklektik? Okay. Duhet të kemi një repertor sa më të gjerë. Të gjerë. Të gjerë, absolutisht, faleminderit. Edhe prandaj nuk jap më rëndësi Tchaikovskis ose Ravelit. Po pse e konsiderojnë teknikisht të vështirë? Në sepse është një koncert, sepse është një koncert shumë i gjatë, edhe do përqendrim që për ta luajtur nga fillimi deri në fund. Edhe është brillante, koha e tretë është brillante, edhe koha e parë. Shiko, Tchaikovsky e nis me një profesor, e nis me një lloj grie, ëh, këtë pjesë me disa tone gri deri të errta, kam përshtypjen. Dhe më pas futet violina jote dhe ai jep një botë tjetër. Po, kjo mund të luaj? Jepi, jepi. Kjo e para. Jemi me Kristin Gjezi në Tchaikovskin e madh live në studio. Kjo tema e parë, nuk është tematik, po është një motiv i parë. Jep një ndryshim të orkestrës, të tutisë e parë e orkestrës. Absolutisht. Okay. Pse u zgjodh Tchaikovskin në program? Ishte preferenca e Krisit, po, do me thënë, neve kemi ardhur një qikë si për zëvëndësuar një koncert tjetër, sepse diçka ndodhi dhe koha ishte e pamjaftueshme dhe Krisi sa pa e kishe luaj, ka luaj, ka fituar me këtë, ka fituar konkursin Oistrach, ka marrë qmim në orke, dhe është një vepër që e luan në çdo kohë, edhe në mes të natës, kështu që ishte preferenca atje dhe vërtet është një nga koncertet më të mëdha violinistik. Është edhe pse është i vështirë si koncert, po është një test për të gjithë violinistët si puna jote të mëdhej. Pas o doli i kthehemi isopolifonis. Para se të vëmë aty, më bëri përshtypje data që citove për shkrimin e koncertit, 1878. Po. Dhe në moment më bëri përqasje, në atë kohë shqiptarët organizonin lidhjen shqiptare të Prizrenit. Po. 1878-ën. Ndërkohë që Tchaikovsky shkruante këtë koncert mrekullueshëm dhe vetëm 2 vjet mbas këtij viti ne kemi pjesën e parë të muzikës, le të themi, serioze shqiptare, për herë të parë Shqipëria me marshin Bashkimi i Shqipërisë të Palo Kurtit. Vjen i re se sa larg jam unë me komshiun Tchaikovsky kur mendon që nuk përputhen edhe rrjedhat historike, por është vërtet kënaqësi që të kesh fqinjë të tillë. Absolutisht. Profesorino, në konceptin tuaj, cila është gjua muzikore, i riktheme dhe njerë isopolifonis, gjua muzikore e veprës, ka jo një fizionomi të qartë, një trual, apo është e shpërndar në treva të ndryshme në muzikore? Ka një fill që... Flasim për veprën e vasë. Veprën e vasë. Ajo është produkt i një invencioni, i një krijimi, një frymëzimi të kompozitorit, i cili ka kultivuar, si thua, gjatë gjithë jetës këtë materialin burimor,
veçanërisht jugut të Shqipërisë. Okay. Dhe në forma të ndryshme ka shkruar edhe pjesë të tjera. Kjo është një nga pjesët, jo një nga e fundit të veprës e tij, sepse ka shkruar edhe të tjera dhe vallë simfoni dhe koncert për orkestër që janë me këtë frymë. Por kjo, për mendimin tim, është një stad më lart, është më avancuar sepse elbete, mosha, eksperienca, gjithçka janë ndërthurur këtu në këtë vepër dhe mendoj që nga pikpyetja teknike, kjo edhe nga pikpyetja e frymëzimit, më duket sikur janë arritur të gjitha këto, siç thash të përpara, domethënë motivet, pentatonia, kromatizmat, ndeshjet e tingujve, domethënë ne përdorim muzikë që sekondat e zmadhuara, sekondat e vogla, të gjitha këto janë pjesë e një arsenali harmonik, të themi, të ndërthuar me linja dhe mbi të gjitha është fryma e kohës. Fryma e kohës në kuptimin që është një vepër që krijon gjithnjë ato imazhet e një tereni që ti nuk di se ku do shkoj, si do shkoj, sepse është pjesë e krimtarisë. Prap insistoj me Tolen për një arsye, duke qenë se isopolifonia është një univers më vete, unë nuk e di pse insistoj për të nxjerr ADN-n e saj. Prandaj po insistoj. Çfarë ka në veprën tënde? Tole, trishtim të jugut, ka ritme të bregut, vinë këto e gjejmë dën në për të, në për. Atëre, me që është një botë e tretë kjo jotja. Është. Është realisht duke vazhduar logjikën e maestro Enos, të cilin kam kënaqësinë ta falenderoj së pari për faktin që po interpreton këtë vepër dhe në lloj kuptimi ishte, si më thënë, sebepi që në këtë koncert ta luanim së bashku, krahas miqësisë së gjatë dhe të sinqertë që kemi. Dëshiroj të them dy gjëra që parën atë do ta quaja monotoninë e interpretimit të tingujve, pasi tingujt nuk interpretohen, tingujt shijohen. Po dëshiroj të shpjegoj rrethanat e krijimit. Atëre, isopolifoni multivers është një përpjekje për të trajtuar dy gjendjet kryesore emocionale që mbart isopolifonia jonë shqiptare. Ajo si një kulturë e dhimbjes, pra e brengës, e vajt, e vajtimit, dhe si një kulturë e gëzimit. Okay. Pra e çlirimit, pra e të kundërtave. Në fakt, jemi në të njëjtën realitet që ishin dhe klasikët, kur shpikën kone 4 simfonive ose kone e 4 sonatës për të kaluar nga ajo që e quanin nga errësira në dritë. Dhe këtë gjë dëshiroja ta eksperimentoja duke patur parasysh disa tipare vendase të mënyrës së shprehurit të shqiptarëve, të cilat janë unikale për sa i përket originalitetit, por dhe inkohësisht vijojnë një traditë të cilën nuk është se e filloi unë, por e vazhdoi krahas profesorëve tanë nderuar dhe kolegëve tanë më të rinj. Pra, isopolifoni multivers do thotë një shumëzërësh total me bazë ison, duke gërshetuar në vetvete dy leitmotive që kanë të bëjnë me jetën, pra me universin e jetës dhe me universin e vdekjes. Kjo ishte një shpjegim. Ky është shpjegimi në tavolinë, por shpjegimi në sallë është ndryshe sepse aty flasin notat, magjia e notave. Nën magjinë e bagetës e në koshës ka do ta zvetnoj këtë leksion të mërzitshëm që na bëri Vaso Tole këtu në Krye Mosaroni të premte në orën 19, Akademia e Arteve, ISO Polifonia, Mosaroni, multiverse. Mirë, vim të Çajkovskijot, një tjetër simfoninë në mi minor, opus 64, daton 1888. Më bën dy nota të kësaj? Simfonia apo koncertin? No, on po jouer quelque chose de opus 64? Simfonia në fakt është për orkestër, edhe Kristi mund ta luaj se e njeh si vepër, por që nuk është solistike, por për simfoni. Është solistike. Mund të flas maestro pa diskutuar. Okej. S'ka gjë. Domethënë, koncerti është ndërtuar atë mënyrën tradicionale. Fillon me një pjesë të re, siç është pjesa e Vasos, kalon në pjesën simfonia që është, më falni, koncerti instrumental që është koncerti Çajkovski për violinë, edhe violinisti është Kristi. Bëhet një pushim i shkurtër, edhe në pjesën e dytë është përsëri Çajkovski. Po, me opus 64. Që është simfonia e tij e pestë. Pasolist, pasolist. Nuk ka. Po, jo, orkestra simfonike janë zakonisht orkestra. Po pse u zgjodh opus 64, profesor? Që të ketë një lloj vazhdimësie. Që të ketë një lloj kuptimi, po, që të ketë një lloj, se po të përzihesh ta zë me një Brahms apo me një tjetër, nuk e di sa do mund të shkonte. Kurse kështu kemi një vepër tonë, premier botërore dhe
Tchaikovsky violin dhe Tchaikovsky simfonia numër 5. Violina që keti në dorë, në pamje të parë, me që unë e njof, duhet jetë Stradivar. Gati. Shikom, pra nuk kam gabuar. Gati, po nuk është italiane. Okay. Kjo violin është franceze, dhe quhet Jean-Baptiste Vuillaume, është bërë nga vitet 1860. 1860. Do themi që është një Stradivarius franceze. Okay. Dhe ku ndryshon kjo violina këtu nga violina që ka përdorur baba yt në fund të viteve 80 në teatrin e operas? Më kujtohet? Se kishte të njëjtën formë që mbaj mend. I njëjti dru dhe të njëjta tela, po. Po mund të ishte kineze për shkak. Po mira, po. Ku është diferenca, Krist? Babi më duket që luante një violin italiane në atë kohë, një Montagnana. Po, mundet të gabojmë, po ishte një violin me një tingu shumë të bukur. Sigurisht, pastaj një violin nga një tjetër varet nga druri, nga shkolla. Do me thënë shkolla franceze, kjo lutau Jean-Baptiste Vuillaume ka bërë shumë kopia të Stradivarius, sepse ka mësuar shumë nga kjo lutau, nga mjeshtri italian, absolutisht. A kemi në dru në Shqipëri për të bërë një Stradivar të 2015-ës? Shko, ka dy element që duhet i përpasit të përgjë. Para njerë, violina që ka 20 vjetë përpara datës se sa koncertin, se sa të shkuan dhe koncertin Tchaikovsky. Kështu që edhe kjo është një eveniment në vete. Kam gjetur në materialet studimore, dhe kjo në Mosgaboj ishte një studius italian, i cili shkruante që materiali është botuar në revistën tonë Kultura Populore, i cili shkruante që Stradivari ishte interesuar për drurit i lirik, thoshte, pra të pjesës së lirisë, pjesës për balë Italisë, pasi gjukonte që, duke qenë që violina ka rreth në Mosgaboj 60 e ca kombinime, lloj drurësh, mundesh element veçantë të drurëve i gjente të përshtatshme në pyetje i lirisë si mjaft tingullor sipas këtij studiosi. Është një dokument i cili duhet të vërtetohet, por që shpreh interesin që drurët shqiptar janë drurë muzikorë, Xhaxhi. Nëse ka një Stradivar sot në Europë, le të vi ta shikoj pyetjet tona para se t'i bëjnë na. Mirë. Pasatole më kërkoj ndjesë, sepse për shkak të angazhimeve ti, do t'i duhet të aloj pak më herët në këtë panel, por ne do t'vijojmë bisedën me dyshen tjetër, edhe me dikë që e presim mas pak qase. Profesor Vaso, të falenderoj fort. Falenderoj të shekënaj. Mos arroni të premte në orën 19. Po, mos e bëj si ai i Zoti e jep e të lalli se shet, të duam në koncert. Ba sigurisht. Sepse do bëjmë një emision tjetër të post-koncertit. Faleminderit profesor. Mirë, ne hidhemi tani në për të parë edhe një material tjetër që ka lidhje me Kristin. Ishte Wieniawski madh me në polonezën e saj. E ke luetur në? Kjo ishte një video të konkursit Queen Elizabeth në 2012, gjysëm finali. Okej. Ndërko, një mik tjetër i është bashkuar panelit, unë kam kënaqësinë t'i themi mbrëma,
në Pirogjezit, mi mbrëma, ishte kënaqësi që u bashkove me ne. Pirogjezi, na ka rritur me violinën e ti në vitet 80, në koncertet e pafundme që jepte në teatrin e operas dhe baletit, ju kujtohet, no, ju kujtohet, keni dirigjuar bashkë me Pandush Gjezin, një dyshe ekselente e violinës asaj kohë. Në fillim të viteve 90, Pirogjezi me rrugët e Europës për të stacionuar në Francë, atje ku në nxjerr ose krijon pak nga pak në produktin e tij, produktin në që ishte në fakt jemi nisur për në Greqi në fakt, mm-hmm. ku vëllai më priti atje. U nisëm me orkestrën në Mosgaboj të orkestra Institutit Arteve. Po. Në një koncert atje dhe pasaj ndenja atje në Greqi për gjatë një viti, kështu dham dhe një konkurs atje, ishte një dirigjent Azidakis, një orkestër private ku punuam për një vit. Dhe pasaj vendosëm ndoshta na erdhi keq të lënim Greqinë, ishte afër Shqipërisë. Edhe unisa në Francë për natë ko Kristi çfarë moshe kishte në Greqi? Kristi nuk ishin ardhur familja, unë shkova vetë në Francë, kam shkuar vetë. Kur mbriti Kristi në Francë, çfarë moshe? Ka ardhur, kishte 4 ishte 4 vjeç. 4 vjeç. Po, 4 vjeç. Dhe kontakti i parë me violinën kur ishte? Më përpara. Në fakt Rezar, nuk kam dashur. Nuk e dashur. Djalit bashkë violinist. Në fakt është një rastësi shumë kështu. Kur fillova atje, si pedagog, si mësues violinë kështu, bëra një orkestër fëmish, edhe një mbas dite vjen bashkë me gruan ynë atje, edhe shikon fëmijë që luanin violinë. E pasi diçka çuditshme violinë. Shikon si do bajim tash me këtë, kupton? Dolëm pasaj, dolëm nga prova për të shkuar në shtëpi. Dua violinë. Edhe e deshte po atë mbrëmje, gjë që s'kishte mundësi. Të nesër më shkova, më kujtoj dhe magazina, ishte një Bermond Siller, ishte një magazin kështu, që ishte instrumenta me qira kështu. Edhe i mora një violinë të vogël në atë moment. Do me thënë, më kujtoj dhe data, vëllis, në 11 në ndorë, në 94, më zga bërë, ka filluar instrumentin. Për së kërë mësuesi si ishit juve? Po. A ishit juve një mësu, a ishte babaj një mësus pedant, nga ta që pedante... Do me thënë, rigoroz. Rigoroz? Jo, vesh, shumë, do me thënë, ishte pedante, po... Do me thënë, justifikoheshe kjo. Justifikoheshe, normal. Në fakt kam qenë rigoroz, biles më kujtojt dhe një detaj vogël kështu, kupton një mbrëm, një vinga mësimi i lodhur kështu, edhe pyes gruan, i ranë në qikë? Pa sigurisht. Ajo më tha mua, jo. Ishte futur në krevat këtë rinë të se kishtë atë djenjën e... E fajt. Ta shi për t'i dhe në qikë, këtan që disiplina, ngriu i thash. Ja. Mere, sigurisht nuk e lash gjithë natën, i ra një 10 minutë, u fut prapë në krevat, po do me thëmë, i thash që ta shi... Kristë, nëse ti nuk do të shkoj atë ditë me maman për të parë babin me ata djemët, e ke menduar cilja do të ishte rrjedha jetës tënde? Çfarë kishe qenë? Po mos kishe bërë këtë. Po. Nuk kishe në atë kohë, ishte shumë i vogël, nuk e kishte krijuar ende, po. Shumë i varë. Ti për shumë, e dije idenë se çfarë mund të bëjë fëmia nëse do bëjë violinist. Jo, do të thënë, do t'ja lija jetës, si çdo prind, do të thënë që atë rrugën kështu. Po kur pash që kishte dëshirë të bënte këtë instrument, pse jo? Pse jo, duke pasur... Ishte në të njëjtën kohë edhe një fat që kishte një baba, Enoja për shumë ka djalin në violinistisht, për të dhënë sa mësime kështu. Se edhe në Francë, përveç shkollës që bën një orë mësim violinet, ka duhet edhe të shkosh në pedagog të tjerë, të dëgjojnë që, domethënë, edhe nga ana financiare kjo nuk është gjë një gjelet. Kjo është një fat për të dhënë. Zoti Koçi, ju e keni dirigjuar violinën e Piros në vitet 80? Sot i dash një fotografi që në 1979, Piro kemi qenë në Prishtinë, Piro luan të në violinë, edhe kjo se mbante mënda si fenomen. Jo, unë i thashë këshu, nga Rezar, të thashë që, Eno, si ka mundë, si që nësë kemi luajtur asë njërë e kësharuar. Edhe Eno e më tha, jo, si që vërtet. Edhe, pasaj, më falë. Edhe, bëm një turne në Kosovë në atë ko, edhe, sigurisht Piro a ki luajt një vepër nga këto tonë atë komptare, edhe i tregova fotografinë. Dokument më të qartë s'kishe kur vinë. Dhe e mori të ashtu besoj që do më këthesh. Pa tjetë. Ja, kemi luajtë, po sigurisht që kemi luajtë e bashkë. Kam luajtë me Piron, kam luajtë shumë me Pandushin, se të punojmë në radio. Pandushin ishte pjesë e radios edhe kemi për disa koncertë.
Brezi Gjezi senior është larg nga junioriri? A është një krahasim që s'mund të thotë. Është tjetër shkollë, është tjetër shkollë, është tjetër epokë. Patyshim brezat një vin duke u përmirësuar. Ësakt. Krist, ti ke një galeri veprash interpretative që nga Wieniewski, Honger, Brahms, Mozart, Bach, Ravel, jam kurios të di si arrin të hysh në gjuhën e veçantë dhe në stilin e çdo kompozitori. Është vështirë të kalosh për shembull nga Raveli në Tchaikovs, pastaj në një Paganin, në një. Është e vështirë, është një stil, duhet një farë kulture për të aborduar, po aborder. Po aborder për ta marrë, për ta kap stilin e çdo vepre. Është e vështirë sepse un kam pas një farë eksperiencë në konkursin dokumentare, kërkojnë vepra të ndryshme, kërkojnë të luajnë, për shembull në këtë gjysmë finale që dëgjuat, ishte një Wieniewski, ishte një sonat për violin e piano të Brahms. Kërkojnë shumë vepra të ndryshme dhe në këtë rast vlerësojnë, zhyria vlerëson në një farë mënyre lojën edhe si i luajnë me stile të ndryshme. Adaptojnë me stile. Atëherë, më ndihni me kujdes. Audienca ime, në bazë studimeve që kam bërë, është një fanse e Paganinit. A mund ta përshëndesim atë me një pjesë të Paganinit tani? Do të luajmë një pjesë të Paganinit. Do isha shumë i nderuar. Okej. Jemi me një Paganin live. Është një surprizë. Në këtë orë të vonë të natës, po një Paganin të vërtet, sepse një instrumentist i vërtet sjell Paganinin e vërtet dhe sjellësh Paganinin e vërtet në një studio në News 24 nuk ndodh shpesh. Rastin ai sjell me Kristi Gjezi, ne ndjekim. Vetëm ta kujtojmë. Besoj se e kuptua tani se pse nuk duhet ta humni Kristi Gjezin të premten në orën 19 me Tchaikovskin e tij. Ndha vetëm një shembull nga Paganini, po imagjinoni se ç'mund t'i bëj Tchaikovskit ky. Shikoni edhe një rast interesant, një fakt shumë kurioz. Gjatkohës që Kristi po luante Paganinin e tij, nga Google i mësova se ajo cop drase që dikush nga ju do ta quante cop drase, ka vetëm siguracioni i saj është plot 1 milion euro. Gabojm? Aty afër. Aty afër. Po mirë, Google i kaq thot, nuk e di. Gjezi senior, e dini çfarë thon gazeta Le Marseillaise? Po të ndihmojon. Gazeta Le Marseillaise e Marsejës shkruante në nëntor të 2013-s dhe e cilësonte Kristi Gjezin si violinisti 23 vjeçar që do të ketë një të ardhme pa dyshim të ndritur. E mbylla citimin. Nuk e kisha dëgjuar. Okay, në rregull. Do të pyes një,
Piro, kur arrihet pjekuria maksimale e një violinisti? Ka një kurbë, Eno, ka një kurbë që... Ja, Piro është... Va. Unë do të thosha kështu, që në rinin e ti violinisti, sigurisht edhe mosha dhe vitaliteti, edhe dëshira e ti është për të luajtur vepra antike me një lloj virtuoziteti për të treguar teknikën e kështu. Edhe me mosh, nga dal, vitet kalojnë, kupton që vërtet muzika e vërtet ndoshta s'ka shumë nevojë për këtë astys, mund të themi në frëngjisht, të një teknike që mund të jetë pak artificiale. Që duhet të jetë në shërbim të muzikës. Kjo është. Edhe duke me pjekuri vitet kalojnë, unë them që muzika e vërtet është muzika e veprave kështu madhore, siç janë koncertet e Brahmsit, Tchaikovsky, Beethoven, muzika kontemporane, që ka me, që nxjerr sjell ide. Themon, besoj. Okay, deri në çfarë moshë mund të luajë një violinist? Luan. Varet, deri sa vdes. Për shkak të Menuhini, Eudi Menuhini i dirigjonte në fund, në përgjithësi pianistët luajnë më shumë, unë mos gabojmë no. Nuk e di pse. Po luajn për shkak të sot kush luajn për shkak luajn violinista të mëdhenj deri në moshën. Juve sa orë luani? Jo, unë luaj çik më rall si solist tash, dhe kështu edhe në orkestër, kështu po që violinistat e mëdhenj arrin 60 deri në 70 nganjëherë. Pastaj ka gjëra ekscepcionale, kështu që për shembull Pablo Casals më kujtohet në fund të jetës stil luajti atë këngën e Zogut, mund të ishte 90 vjeç, mos gaboj, no? Miel më po e fam. Kështu. Aldo Ciccolini tani. Aldo Ciccolini pianist, deri në 90 vjeç, deri në 90 vjeç. Ai, imagjinoni 90 vjeç këtu kanë 90 vjeç ajo që din bënë dominoja. Un pastaj po. Okej. Një pedagog francez, kështu që kur e shikoje që ecste ngadal dhe kur u ul në piano, mos gaboj ishte Penotier, quhet Penotier, pedagog në Konservatorin Superior të Parisit, kur e pa ashte ecste në skenë ngadal thashë shkreti si Saul në piano. Pra, aty ka gjetur... Aty gjetur. Aty gjetur të kimia midis moshës edhe... Sigurisht. Aty instrumenti. Është e repar që ti luan të premten për balë publikut të shqiptar? Është e repar si solist me orkestrën. Si solist. Absolutisht. Nuk po, kam bërë... Nëse do kesh emocione, pra aq po sa ke bredhur në përskena... Gjithmonë emocione kanë. Ka emocione gjithnjë? Gjithmonë, absolutisht. Edhe për para publikut tonë? Se publiku ju nuk është si publiku francez, kam përshtypjen që është nga ata që s'të falin. Nuk është... Publiku ju nuk është... Ja, publiku ju nuk është kultivuar. Do t'jeshtë më ndryshe. Francë të falin, këtu s'të falin. Shiko, publiku francez, unë mendoj që vjenë për knajsi, të dje knajsi. Ne kemi, shikojmë dhe në i gabim, do vëtë... Ari mi kuptojmë gabimet, ne, ke Kristi Gjezi. Mund të ndjej në i gjekshme. Oke, oke. A jeti babaj lumë të rpiro? Jam i lumtur. Por sigurisht, sepse ke nxjerr një produkt. Nuk e mendoja, nuk e mendoja zhvillimin e tij deri këtu. Dhe shpresoj që të ecë. Nuk e mendoja se kishte një lloj rezerve të ndën apo thoje që jo, unë nuk kam qenë. Nuk e mendoj gjithmonë atë. Fan prodhish ska pse ti et. E, është një çik kjo, domethënë që unë violinist, domethënë, po nuk e mendoja që do të ecte kaq mirë, domethënë dhe do të jam i kënaqur, jam i lumtur, sigurisht jam i lumtur. Okej. Kristi, unë në njërzit e zakonë që me themi natë në mirë me fjallë, unë dodoja që në përshëndetja jo dhe për audiencën time tjetë me nota. Si do ishte një natë në mirë, si pas Kristi Gjezit, për një audiencë shqiptarë? Jepi. Okej. Kamera jo dhe shë ajo, audiencëa është për balë. Nuk ditë improvizoj. Jo, shërësika. Një natë në mirë, Tchaikovsky, Ravel, ose Bach, për shumullë. Ndiqeni me kujdes, Kristi, është duke ju thënë në këto momente, si pas mënyrës e ti, një natë në mirë që nuk para e dëgjoni shpesh në studion time. Jepi. Thank you.
fantastike. Më ndiqni me kujdes, tani nuk ju ngelet gjë tjetër, vetëm të fikni abazhurët, të mbyllni televizorët, sepse mbas kësaj muzike është e kotë bësh gjëra tjera në krevat. Fyre falenderoj fort që bashkë. Faleminderit Elzan, faleminderit. E në kohë që ishte kënaqësi në bashkëbisedimin me ty dhe mbi të gjitha dy herë faleminderit. Faleminderit që më ftuan. Kristi Gjezi që ishte me mua dhe që na dha gjithë të kënaqësi në përmes kësaj vegle të mrekullueshme dhe virtuozitetit tënd. Do të jem me kënaqësi dhe me ankth do të vi të ndjek të premten. Sikundër do të vinë shumë njerëz tjerë, të cilët kanë nevojë sot për muzikë të mirë dhe muzika e mirë bëhet nga artistë vërtet sikundër ti. Mirë. Ne stopohemi këtu, idhemi në një hapësirë të vogël publicitare dhe kthehemi me të ftuarën e radhës. Publicitet.